Gëzuar për Braçen, se është shumë i mirë Braçe. Gëzuar për Braçen, realisht, dhe faleminderit shumë për të gjitha përgjigjet. Ti dhe ke imituar. Mund të na imitosh pak, na të japësh në Braçen, ta imitosh Braçes. Ta imitosh Braçen është kënaqësi, sigurisht që nuk e imitoj si kolegu tjetër. Si Ermal Mamaqi. Erioni është, me Ermali Ermali dhe vetë ka zërin kështu fëminor, nuk ashtu. Erioni është profond, është bas. Në 450 raste. Të paktën më tregoj një rast kur unë e kam paraqitur si zëvendës kryeministrit saj. Do më thënë, thjesht ka këto ulje ngritjet, po Erioni është, për mua është i vetmi politikan që ka Shqipëria brenda atij parlamenti të madh, në flas për Partinë Socialiste, mos të ngatërrohemi se nuk përfshin. Është i vetmi politikan brenda atij grupi parlamentar, është i vetmi tek pull për mua. Po pse nuk bëhet për shembull kryeministër Erion Braçe? Pse nuk është përfolur asnjëherë? Kur s'bëra veten time, nuk e di pse s'bëhet Erioni. Vazhdojmë. Jo, e kam fjalën që nuk e di si funksionon politika. Unë nuk po marr vesh si po funksionon më arti këtu ke ne, se shikon ti ç'a bëhet, s'po marrin vesh nga arti, të marr vesh nga politika. Këtu është bërë.